do të dëshiroja dhe do të uroja që deputetët në seancë plenare t'i dëgjojnë edhe t'i lexojnë të gjitha argumentet në dekretin përkatës që kanë të bëjnë me shkeljen e kushtetutës dhe të vetë preambulës saj që kanë të bëjnë me shkeljen e konventave ndërkombëtare ku Shqipëria aderon dhe me shumë akte të tjera që demonstrojnë paligjshmërinë dhe mungesën totale të transparencës se një iniciative të tillë. Lajmet e fundit që dolën edhe dje, ku përveç pensionistëve që janë azile, që figurojnë në mënyrë të paditur me veprime të cilat ka përzej në 30 milion euro. Çobanit, që është ngriqi me rrok 300 euro, që figuron gjithashtu me veprime të pakpyrë nga ai, me miliona euro këtu. Dhe së fundi, për fat të keq, për kuptuar dramaticitetin dhe imoralitetin e fejshëm të kësaj babëzie, që është babëzia e shekullit, dhe u zbuluan faktet edhe për një qytetare të ndjerë, e cila është ndarë nga kjo botë, paktën para 5 vitesh, por në emrin e cilës dhe me firmën e saj, gjatë tyre viteve janë kryer transakcione prej 5-6 milion eurosh. Kjo është pulëritse, është trondice.